Ana, da. Përshëndetje miq për të gjithë. Përshëndetje. Ana. Ana. Aplauz pra. Aplauz. Sa bukur zonte. I uroj mesardhje tu. Mesardhje Ana. E përshëndesim special Ana. Special Ana, më e mira që ka qenë Ana për përputhet, e cila nuk ka më konkurente më të mirë se Ana në përputhen. Edhe s'do të ke. Edhe në Mareale, që ta shumë. Edhe në Mareale. Thank you, thank you. Falim e përshëndesim Ana Leshin. Qeni të bo. Në abim shpreje, Ana Leshi. Qeni të bo. Si a kalove? Mirë, falim derit. Qa bo? Politik. Po. Ana, sa me një heru bonim 10.000. Sa bukur është për zote. Më pafshim! Në që shë danë, Ana, në mrena, në emision, dhe isha për puth, besoj, edhe shpresoj 100% me Ana. Oke. Po për fatë të keq, që s'ka qenë Ana në përputhen, shtu që ndoshta edhe një herë... Nele ma përputh, Ersin. Dula pa u përputh. Ama se dihet fatit. Nuk i dihet fatit. Se dihe njëri shumë i mirë atësim, edhe ndoshta zotit dhe... Bobe! Për zotit. Ta ka bo zotit. Bobe! Për zotit. Ta ka bo zotit që të përputhesh jashtë emisionit. Më beso. Dhe jam le. Më beson muti. Am ke vla jo. Më beson? Po pra më qafsh. Më baroj. Kështu që mos u dorëzo. Që ko 10.000 vet apo të qopin. O, oh, sa e hesh me më shkjo. Ka është e hesh me si në kërqov, ke tha, nu se kërqovari. Ma, bon. E, Ana, gjoko. O, nu re din. Po. Nu se kërqovare. E, zote, zote. A ke fshë me ndu dhe njëherë, Ana? Me qenë nu se kërqovare. Po? Po, pra. Ja. Gjdo herë ka një po. Në po. Gjdo herë. Në pak, e një më shtu shkruj të që. Qitona, behet, qitona. Qa bore vlaj? Të përshëndes, Emi. Emi në kam të familjes. Ashtë e Vlorës. Përshëndetje, Emi. Special për ty, përshëndetje, Emi. Edhe vllajim, a jem Nevi Abdulja, është të shiku, të nga shiku, të nga ndje këtu mrenan, edhe ty të përshëndesim. Edhe ty të përshëndesim. Dhe që ka? Po Meridianin ku e kam. Meridiani, ishte live, po duhur në duke. Meridian të përshëndes nëse je këtu. Në mrena, Meridian, në kje. Okay, Ana, Ana. A Meridiani na ka hyrë. Prepa, prepa. E kemi bo house, e kemi bo. Sa bom ne son të mo. Drek, nga kush, prit prak, ti që mund. Mbaroj puna. Mbaroj puna. Oj, bërë oficiale, mo. Jo, jo, se Meridiani është të bo shaka, po. A ke bo të? E kam... Si të e dhe sante? Ana për pufën. Shikoni shumë bashkë, pse nuk për pufën. Ana, që apë thuti, a është e vërdeta jo? Jo, asë një lidhje s'kemi bashkë. E, pra. Diani, e ka me shokat.